Operela Traviata rikthen pas 31 vitesh teatrin e operës dhe baletit në qytetin e Shkodrës në teatrin Migjeni. Në një konferencë shtypi, drejtoresha e teatrit operës dhe baletit, Zana Qela, është shprehur se rikthimi në këtë teatr është I veçantë. Jemi jashtëzakonisht të kënaqur dhe të lumtur që erdhëm në Shkodër. Teatri operas I rikthehet të qyteteve të Shqipërisë mbas 31 vitesh dhe kjo është një të themi një eveniment që do mbetet edhe në histori, pra data e sotme do jetë një datë e shënuar ku teatri operas dhe baletit mbas 31 vitesh rikthehet në teatrin Migjeni, në këtë teatr magjik që është absolutisht teatri më I bukur dhe më mikpritës në Shqipëri. Kryetaria e Bashkisë Shkodër e ka cilësuar këtë moment tepër të rëndësishëm për artin në Shkodër, ndërkohë që është prehur se në teatrin e operës dhe e baletit do të ketë të tjera bashkëpunime. Unë jam krenare që kjo gjatë fillon në Shkodër, jo rastësisht, në një diskutim të parë bashkë me drejtoreshën, ne filluam të diskutonim bashkërisht se si do të mund të nisnim një bashkëpunim, jo vetëm për La Traviatën, sigurisht do të vazhdojmë të bëjmë më shumë, duke bashkëpunuar edhe më afër me mundësinë reale të financimit dhe të mundësive që na duhen për jo vetëm infrastrukturën, që sigurisht është shumë e mirë, por edhe për aspekte të tjera që duhet për një trup, sikurse është trupa e teatrit operës dhe baletit në vijimësi të aktiviteteve të tjera. Për drejtoreshën e teatrit Migjeni, Rita Gjeka, ky moment është tetë I rëndësishëm. I thash nuk e di çka kam, po mu më vjen me kja. Është një emocion I papam. Unë nuk di me spjegu dhe kjo karriga ku unë jam e ullun duket më rrin shumë gjanë, se para këtyne artistave njëhem krejtë vogël. Teatri I operës dhe baletit do të zhvilloj një tur në të gjithë vëndin për të promovuar muzikën shqiptare, ndërkohë që ky tur nis nga Shkodra në djepin e kulturës shqiptare.